Gjiri Valdanosit është një ndër lokalitetet më interesante dhe më të pasura të Ulqinit. I ndodhur 5 kilometra në veri perëndim të Ulqinit, ajo që ka e bën të veçantë këtë gjiri janë pasuria e madhe e trungjeve tullinjive. Vlen të theksohet se në Valdanos gjenden afër 80.000 trungje ullinsh, nga 18.000 rën ullin mi vjeqar, me vjetërsi mesatare prej rreth 800 vjetësh. Çdo banor i Valdanosit ka në prëndësi një numër të caktuar të pemëve të ullirit, rënja e të cilave thuhet të jenë të vjetër rreth 2000 vjet. Ullishtari Fatmir Sadiku, i cili është njëri nga trashëgëmtarët të pronës nga familja e tij, prej afër 10 vite miret me kultivimin e vajit të cilësisë së lartë dhe bën suvenire të ndryshme nga druri i ullirit. Ai para kamerës RTK-s foli për rëndësinë që ka kjo pjesë dhe pse duhet të vizitohet nga turistët. Pjesën e Valdanosit ishte rëndësishme vizitu në Ulqin për arsye se kjo është zemra e Ulqinit. Kjo është zemra e Ulqinit, ka qenë më shekuj. Dega parë për cilës kene jetu për para në ka qenë ullishtaria dhe detaria. 6 mujtë kene qenë ullisht dhe 6 mujtë në detë. Par e kene të lidhun me dhe historikisht. Pas të lidhun pëse kur janë shpërngull për Ulqinit, kur ka nëllë Kongresi i Berlinit, Ulqinak se kanë liru Ulqinin vetëm dhe vetëm shkaku i ullishtis. Me në shumë të lidhën me këtë, e donë, edhe e këne dëshmu se të shkohën e fundit nuk punohet ma me ullisht, për njerëzit e rrunjë, kujdesen, nuk ishë profitabile, dhe këtë dëshmen se e dona, këna dekë primare. Por mu vizitu ishë bukur sepse në këna ba dhe analizët e 25 rajnëve ka ndalë pe 1.000 dhe 2.000 vjeqarë, në më thanë që shkohën e ilirve. Kështu si ishë një ambient edhe një rëthan pralore. Duke di se voj u lirit tash ishë preventiva ma mirë për smunjet kancerogene edhe ishë tash diçka që përdoret si ilaç. A ishë një, e dita, kjo varitet si e kene nëj ishë i veçantë, bot, tash po shif një malon ke fabrika vojt ton, ku da si kena marrë pjesë me këtë vaj, kena fitu medaljën e arit, ashtu si bëhet fjala për një varitet i veçantë në bot. Bot përgjësi ka diket rrëth 600 varitetet në ryshëm të linit, banka DNA i varitetet gjinat në Milano, në Itali dhe në Madrid ka, kja jone nuk ishë prezent atë, ishë më thane veçantë, ma së tepër që kërket ishë prezent të Ulqin, si varitet, Ulqini, Tivari, pastaj ka jugu ka pjesa e Tiranës, veri ka pjesa e Dubrovnikut, ata kanë ka dhëtë pas me pinrajnë. Në Dubrovnik e thrasin Dubrovnik e Shkabjelica, në Tiranë e thrasin u lini Bartë i Tiranës, kurse tu e thrasin u lini Bartë si Verdhët, e një shto. Ama si varitet ishtë i posaqëm, e rekomandej më përdorë, po se që është ashtë si e ba me standarde europiane, dhe më thanë në mënyrë të ftoft, dhe 27 gradë, e një shto. Llojet e ullinjeve që mund t'i gjejmë në këtë ullisht janë kazan, fishkull, shator, ullastër dhe ulli i egër. Të vish në Ulqin dhe të mos e vizitosh këtë vend është mëkat. Vendi shumë i bukur, a?